Në kishën Apostul Pavli, Shënasti në Durrës, është kremtuar e diela e 12 e Mateut. E diela e 12 e Mateut u kujton besimtarve ortodox, pyetjen që çdo besimtar duhet i bëj vetes së tij, ç'duhet të bëj që të fitoj jetën e përjetshme. Këtë pyetje njeriu ja drejton së pari Perëndis dhe padyshim edhe vetes së tij. Përgjigja vjen nga Perëndia nëpërmjet lutjes, nëpërmjet komunikimit shpirtëror me të, duke lexuar e duke kuptuar mesazhet e Perëndis në zbulimet e ti hyjnore dhe më kryesorja, duke jetuar një jetë si pas vullnetit të Perëndis. Besimtari duhet të ketë precizion për t'i kërkuar Perëndis të trashëgojë jetën e përjetshme, por dhe gatishmërinë për të pranuar përgjigjen e Perëndis, cila qoftë ajo. Ndonjëherë përgjigja që na jep Zoti nuk shkon sipas interesave tona. Nevojitet lutje dhe porurësi që t'i pranojmë përgjigjet e Perëndis. Shpëtimi është të dëgjohet përgjigja e Perëndis, e cila ofron nëpërmjet shembujve të personave të shenjtë, tekstet e shenjta dhe padyshim shfaqjes së Perëndis në vegime hyjnore. Komunikimi me Perëndin është komunikimi lutës, adhuruesi shpirtëror. Mesazhi kryesor i ditës së sotme që morën besimtarët ortodoks është se njeriu duhet të përpiqet të jetojë një jetë sipas vullnetit dhe dëshirës së Perëndis, dhe të besojë mi jetën tonë atij, sepse të pamundurat për njerëzit janë të mundura për Perëndin.